Me senat në kësishin do të idhemi tani drejt për drejt është grupi ynë i gjirimit që ka shkuar në Maltëzi për të përcjell situatën me zgjedhjet. Senat, për shëndetje. Ka probleme me internetin, për do të përpiqemi të idhemi përsëri. Po, senat, të dëgjojmë. Përshëndetje nga Malizi, gjithë atyre që po na shikojnë këto momente. Unë ndodhem në qytetin shqiptar të Tuzit, në Malin e Zi, një qytet pra i përbër nga një pjesë konsiderueshme me shqiptar, ku sot pra në Malin e Zi mbahen zgjedhjet parlamentare, por edhe për 5 komuna, e vetmja komunë shqiptare që ka zgjedhje është ajo e Plavës në Malin e Zi, ndërkohë që më të rëndësishme natyrisht janë zgjedhjet parlamentare në Malin e Zi, ku tashmë do të kemi dy lista shqiptarësh, koalicioni i shqiptarë dhe lista shqiptare. Njëri koalicion përbëhet nga Nik Gjeloshaj dhe Genci Nimanbegu, dhe koalicioni tjetër udhëhiqet nga Fatmir Xheka dhe Mehmet Zenka, aktualisht ministri i pakicave në Malin e Zi, ndërsa Genci Nimanbegu është i vetmi deputet momentalisht shqiptar në parlamentin e Malit të Zi. Partitë shqiptare presin nga këto zgjedhje që të marrin të paktën dy deputet. Teorikisht është mundësia dhe për të tretin, por për shkak të shqiptarëve, pra që janë shtetasve shqiptarë cilët janë këtu në Malin e Zi, por që në fakt jetojnë jashtë Shqipërisë, është e vështirë për të patur një pjesëmarrje kaq të gjerë, pra për shkuar 24.000 shqiptarë që në fakt kanë drejt vote në Malin e Zi për shkuar për të votuar, është e vështirë sepse një pjesë jetojnë jashtë Malit të Zi, ndërsa edhe një pjesë tjetër normalisht që nuk shkojnë të votojnë sepse pjesëmarrja nuk është 100%. Megjithatë, pretendojnë që të marrin dy deputet partitë shqiptare, nga një që është aktualisht të shtohet edhe një mandat tjetër, ndërkohë që janë me dy lista. Në zgjedhjet 2016 ka qenë tri lista shqiptare dhe kjo është arsyeja ku kishin vetëm një deputet, Genci Nimanbegun, për shkak se partitë tjera nuk kaluan 0.7%, që është edhe praku. Ndërsa kësaj radhe janë më të bashkuar, më mirë do të kishte qenë një listë të vetme, por pavarësisht gjitha përpjekjeve Tiranës zyrtare, por edhe diasporës, kryesisht Mark Gjonaj, antari i Këshillit në New York, nuk është arritur që të ketë një listë shqiptare, ndryshe nga zgjedhjet vendore për Tuzit më parshme, ku për herë të parë pas reformatimit komunës fitoi një shqiptar, zoti Nik Gjeloshaj, i cili edhe udhëheq njërin prej koalicioneve tanishme, pra për deputet, kandidon edhe për deputet. Momentalisht ndodhem në Tuz, Nik Gjeloshaj do të votoj në ora 10 tek shkolla fillore e Tuzit, aty ka qendër votime dhe besoj ne do ta ndjekim, e më pas them se do të lëvizim edhe drejt Ulqinit, atje ku ndodhen Genci Nimanbegu, Mehmet Zeka dhe Fatmir Xheka, për të marrë edhe mendime të tyre. Ajo që vlen të theksohet është kësaj here koalicionet shqiptare, dhe pse të ndara në dy grupime, po i themi, dy koalicione të ndryshme, nuk kanë hedhur akuzan ndaj njëri tjetrit, ndryshe nga më përpara, kur partitë shqiptare i kemi parë të përqarë dhe me akuzat ndërsjellta. Kësaj here se cili ka bërë fushatën e tij duke kërkuar votën, por kryesisht është bërë thirrje që të votohen listat shqiptare dhe pa akuzuar. Po. Ka tensiona apo tensionet janë në anën e partive pro-malazeze dhe pro-serbe, se sa në anën shqiptare. Gjithsesi, besoj do të jemi këtu deri në darkë, deri në orën 20:00, kur është edhe orari i mbylljes së qendrave të votimit. Faleminderit senat për informacionet e përcjella nga Tuzi këtë mëngjes, por që sigurisht do të lëvizësh dhe do të marrim tjera raportime për tema informacionet më të fundit. Ishte senat Niksiqi, drejt për drejt, ky ishte lajmi fundit, do të shkëputemi, bashkë do të takohemi në orën 9:30.